Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Dashi, sot do të jetë një ditë e jashtëzakonshme për ata që janë në një lidhje. Do kaloni plot momente pasionante me partnerin dhe çastet intime do të jenë si asnjëherë më parë. Beqarët do të jenë të lirë të bëjnë atë që dëshirojnë, mundësitë për të bërë ndryshime do ekzistojnë. Në planin financiar duhet të bëni kujdes. Situata nuk do të jetë aq e mirë sa për të bërë investime. Demi. Ka shumë mundësi që sot të lundroni në lumturi ju të dashuruarit. Yjet do krijojnë gjithkohës ambientin e përshtatshëm. Beqarët nuk duhet të nxitohen për asgjë dhe duhet të jenë realist. Vetëm në këtë mënyrë do të mund të bëjnë zgjedhjet e duhura dhe do fillojnë një lidhje afatgjatë. Në planin financiar do dini si të menaxhoni paratë që do të keni dhe nuk do ju lindin probleme. Binjakët. Do bëni të pamundurën të ruani një klimë sa më të qetë sot ju të dashuruarit, edhe nëse do të keni kritika për të bërë, nuk do të nxitoheni, por do të gjeni mënyrën e duhur. Beqarët nuk duhet të hedhin hapa me sy mbyllur sepse mund të bëjnë gabime me pasoja për të ardhmen. Në planin financiar do arrini të riorganizoni buxhetin dhe gjendja do mbetet e kënaqshme. Gaforjat. Sot do ngrini shumë pikpyetje për jetën tuaj në çift dhe nuk do ndjeni të qetë pranë atij që dashuroni. Më e mira do të jetë të flisni sa më lirshëm, beqarët do të kenë disa takime, por nuk do të arrin dot të fiksohen vetëm pas një personi. Do të jenë disa ata që do ju pëlqejnë. Në planin financiar do të jeni mjaft ambicioz dhe do të gjeni mënyra nga më të ndryshmet që të përmirësoni situatën. Luani, partneri do kujdeset gjithkohës për ju dhe do mundohet t'u aplocojë të gjitha dëshirat. Do ndjeni me të vërtetë shumë mirë. Beqarët duhet t'ia lënë gjërat kohës dhe nuk duhet të nxitohen për asgjë. Do të vinë shumë shpejt edhe momenti i tyre. Buxhetin do dini mirë si ta menaxhoni, kështu që gjendja do vazhdojë të mbetet e kënaqshme gjatë gjithkohës. Virgjëresha, yjet do e mbrojnë gjatë gjithkohës jetën tuaj në çift. Nuk do të keni as debatin më të vogël me partnerin, përkundrazi emocionet do të shtohen. Beqarët do realizojnë disa takime, por ai që do të ndodhë në mesditë do të jetë më i veçantë. Në planin financiar, por gjetët mënyrën e duhur për t'i menaxhuar paratë që keni, gjendja ka për t'u përmirësuar shpejt dhe ndjeshëm. Peshorja, edhe pse kohët e fundit marrëdhënia me partnerin ka qenë shumë e mirë, sot nuk duhet të tregoheni të pamatur dhe të kërkoni gjëra të tepruara. Ai nuk do të jetë në humor dhe mund të lindin konflikte. Beqarët nga ana tjetër do të kenë një ditë me të vërtetë romanteske dhe do ju duket sikur janë në përëndra. Për financa do të jetë ditë pozitive dhe gjendja do përmirësohet tej mase. Akrepi, juve që jeni në një lidhje do e përforconi edhe më tepër marrëdhënien me partnerin tuaj. Nga ana tjetër do arrini të shprehni ndjenjat dhe më shumë nga më parë. Beqarët do të keni një ngaditët më të veçanta të tyre. Ata do arrin të gjenë personin e ëndrave dhe do fillojnë një lidhje të jashtëzakonshme. Në planin financiar, Mërkuri do ju ndihmojë të zgjidhni problemet. Shigjetari, do jeni më realist se më parë sot ju të dashuruari dhe do arrini të zgjidhni edhe disa probleme të vogla që ju kishin mbetur prej kohësh. Beqarët do të jenë shumë konfuz dhe nuk do dinë çfarë hapa të hedhin. Më mirë le të presin edhe pak në vend që të gabojnë. Për financa do të jetë një periudhë goxha e favorshme. Mund të përfitoni të bëni edhe ndonjë investim. Britjapi. Jeta juaj në çift ka për të qenë perfekte gjatë kësaj dite. Çdo gjë do të ecë sipas programit dhe emocionet do të jenë të forta gjithkohës. Beqarët nuk duhet të kenë frikë të joshin edhe t'ia shprehin pëlqimin dikujt. Po pritën gjatë për të bërë këtë, mundet që edhe t'i humbasin ata. Buxheti nuk do të jetë i mirë pasi do të keni tendencë të shpenzoni gjatë gjithkohës. Ujori, shtojni pak më shumë dozat e fantazisë në jetën tuaj në çift gjatë kësaj dite dhe keni për të përjetuar emocione akoma më të forta. Beqarët duhet të lënë veten e lirë dhe të bëjnë atë që ju thot zemra. Në planin financiar do ju duhet të bëni pak më tepër kujdes nga më parë. Saturni do ndikojë negativisht dhe mund t'ju shtyjë të bëni shpenzime të pamenduara. Peshit. Pritet që kjo e sotmja të jetë një ditë e qetë për ju të dashuruarit, bëni atë që do mendoni si më të arsyeshëm dhe mos e mbani më mendjen nga e shkuara. Beqarët do të jenë në humorin e duhur për të flirtuar e për të joshur, deri në fund të ditës ata do e kenë gjetur një person të përshtatshëm. Në planin financiar të ardhurat kanë për të përmirësuar tej mase. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.